E kuptove? E dëgjove? E kuptove? Miratove? E kuptove? Ka që kanë kelti. Unë i E kam kuptove se s'më intereson këpucë për e Mirin apo jo? platinit. A dëgjove? Unë i kam këpucë të A dëgjove që platinit. ne rrim me Mirin, Qa po ka luajmë ek- se kena bashkë me Mirin. E kuptove apo jo? Që ta Unë e shpjegoj, di ti e shka di e shumë të bo, mirë. shka e të bo me Mirin, fort Po ti mirë. je ti e di shumë mirë Shëndrit. E, po. Edhe Miri prap, konsidero, e konsideron për finale. Tregoj drejt, thuj mirë, shkon finale dhe ciao. Jo, më unë besoj se arrin. Ah, okej. Të rrafin një nga këto dy. Çe nuk është ardhur unë? E kam shprehje kështu Ja, veriorë. pas ke shprehje. E rref në Jo, komplet. kam shumë shok nga veriu, s'e kam gjunë si shprehje. Po unë e kam për shkak. Ah, po Unë tu e e kam unë pra. Jo e kam shprehje nga Si? veriu. E kam unë, Tu se e kam unë shprehje verior, verior. verior jam. Tu e kam unë shprehje. Unë verior jam. Po pra, edhe unë kam shumë shok verior, nuk e kam Tref shprehje. filani, tref, po ti nuk sheh futboll, ç'a më Kam thënë ti? shprehje. Po E rref kjo skuadër, e rref Je Big ajo. Brother, nuk je në futboll. Po ja pra këtu e Po, quj, pra. mund të jem si duan. Ja, këtu je reality show, jo Po si ti do ku je këtu? Reality show pra. Çfarë reality show ke tregu ti? Po je ignorant. Ti ti, je. çfarë reality ke tregu ti për veten tënde? Realitetin tim pra. Ça? Ka kallzu shumë. Çfarë Është reality? budalla ky. Që ke blej arush 500 metrash. Aha. Që nuk e ke as kërkun pikën Në e 20. Aha. asaj dashurie lidh me një atë gocë. Aha. Që ajo të ka ba skemën ty Aha. Atë e për mendon ti. të majt veten në lojë. Aha. Ja pra, ha ha, Po ha. pra. pra. Se Qa ti tjetër ti ke tregu? ignorant, ti kthen Qa nga tjetër? ti për këtë gjë ke nga dita një. Ja pra, Qa qa për tjetër aty? ke ba? Qa Ti tjetër? shkreti aty kafe. Qa tjetër ke ba? Po kaq ke tjerë, Reality kafesh show Mateo që shkoni Brikena, cen burrave, po të përdor duke ky, po heq të përdor bluzën. kjo. A ke Kaq heq ti tjetër. bluzën para meje të ke këty? Ja. Te akulli, po e kam Jo. pa tanë Shqipëria. Po e ka Mu pa më pëlqen që ti thu jo. Jo pra prit, gjithë Shqipëria Mu e më di që pëlqen që janë. ti thu jo. Gjithë Shqipëria e di që janë poza bodybuilding. A mi ulti në gjujë dhe dhe më di- ke thonë? Dhe di që A, a është do të martohesh me kërcesh. mua? A je ulti në gjujë më ke thonë? A do Kurse martohesh me je mua? ti që ke kërcy, Jo, jo, a te do unë, martohesh? Për mu, A kjo do dhoma martohesh? gjumit, na ke A je ti që na ke je tu- ule ke thonë, a do martohesh me mua? Ja. Ua, po jam atë shef tanë Shqipëria Po të shqyqyr, shohim, pra. që para finales shohin se kush je. Bravo. Kaq. Bravo, më shohim. Mos vin keq. Po, siç kam pa Po ty ti për pra ditë. je ky. Ky jam pra. Kaq. Dhe problemi më i madh me Po ty pse është thu kaq dhe flet, Ti nuk pra? e pranon. Ore pse thu kaq Ti dhe nuk flet? pranon fajet e tuaja. U fajet e. Ja, fajet. Me ty e? Jo me mua, Ore, me kuptoj tan. ti çfarë Me niveli tan, je ti, me o tan. miku.